Më E po thuaj. është një, një tema është shumë interesante edhe është bash problemi që ai na to e pos ditëve të sodit, unë banoj në Prishtinë, Po. jam e, e, këtu në Prishtinë banoj, edhe shoh që duhet definitivisht me bo një ndryshim, edhe partit mu bo bashkë me njëra tjetrën, me zgjidh këto probleme që i kanë se përbes nuk ka kërkush vakt më morë me këtu loja atyne që janë të luj që 2-3 vjet, se njerëz kanë me punu, kanë me pagu tatime, kanë me kry krejt punë që ai kanë me bo, edhe është shumë eh, të paarsyeshme që më u varë edhe më u bazu kur kjo krejt në fund ditës pi kushton qytetarëve. Ti personalisht do dalësh me votu? Uh, për bes, unë do dalë me vazhdu se është e drejtë e imja edhe e drejtë e çdo kujna, se mendoj që qaja është mënyra më e mirë me shpreh vullnetin qytetar që e kemi edhe në fund qaja është e drejta e vetme që po mundem me shpreh në zgjedhje. Unë për veti uh, jam kon me vetëvendosjen, e kom mbështet vetëvendosjen në fillim, ama uh, kanë ndryshu shumë parime edhe do do sene që janë të dosht, jam gjeneratë e re, e pesho që nuk është partia që ka me zhvillu vendin. Mhm. Edhe për këtë arsye, e shoh që definitivisht do të marrë një alternativë e re në skenën politike, ose më u bo një konsensus mes partive edhe në fund fundit me zhvillu shtetin se jena të vujt shumë.